Në vijën kufitare me Kosovën, aty ku gjendet edhe baza ushtarake Boranci, janë parë polis dhe ushtar serb të shpëndar për gjatë vijës kufitare, deri në Kopa Unik, e që kanë qarkulluar vazhdimisht me automjet e gjip ushtarak. Kështu kanë thënë burimit të sigurt të RTK-s, si dhe dëshmitar që jetojnë në këtë zonë. Sipas tyre, asnjëherë nuk kanë parë një mobilizim kaq të madh të ushtrisë së Serbisë pikrisht për gjatë kësaj vije kufitare. Të njëjtit thanë se u është sugjeruar që të mos bëjnë lëvizje të panevojshme. Ndërkaq në Rash kanë zbarkuar forcat e ushtrisë së Serbisë e që janë vendosur edhe në tenda. Koordinatori për komunikimin strategjike në Këshillin e Sigurisë Kombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, John Kirby, shprehu shqetësimin e Washingtonit për sista dislokim të madh të trupave të Serbisë për gjatë kufirit me Kosovën. Ne do të monitorojmë dislokimin e madh serb për gjatë kufirit me Kosovën. Ne i bëjmë thirrje Serbisë të tërheqë forcat nga kufiri dhe të vazhdojë të ulë tensionet, tha Kirby, gjatë një takimi me gazetarë më 29 shtator. Ndërkaq që edhe të shtunën ambasada amerikane në Prishtinë ka shpërndar njoftimin për bisedën telefonike që këshilltari për siguri kombëtar i SBA-s, Jake Sullivan, ka zhvilluar me kryeministrin Kurti. Në njoftim theksohet se Sullivan përsolli ngushëllimet për vrasjen e policit të Kosovës gjatë sulmeve të dhunshme më 24 shtator. Ai gjithashtu shprehu shqetësimin për mobilizimet ushtarake serbe pranë kufirit me Kosovën. Sullivan vuri në duke vendimet e NATO-s për të forcuar praninë dhe aktivitetin e forcave të NATO-s në Kosovë, veçanërisht në veri dhe nënvizoi gatishmërinë e SBA-s për të punuar me aleatët për të siguruar që KFOR-i të ketë burimet e duhura për të përmbushur misionin e tij. Ndërkohë, kryeministri Albin Kurti ka falendëruar këshilltarin Sullivan për telefonatën inkurajuese dhe për mbështetjen SBA-s për sigurinë kufitare, ndërsa i kërkoi ndihmë të madhe kundër planeve luftarake të Serbisë. Në rrjetin social TikTok, serb të ndryshëm kanë publikuar incizime të ardhes së ushtrisë së Serbisë në Rashk, duke u drejtuar në vendkalimet kufitare me Kosovën.